Në ditën që nisi plotësimi i formularit A2 nga maturantët ku universitetet private janë një alternativë studimi, qeveria ka krasitur 30% prej tyre. 17 prej 55 universitetesh private i është vënë kyçi nga qeveria shqiptare, pasi nuk plotësojnë kriteret, por 13 është propozuar pezullimi i aktivitetit dhe për po aq janë vënë kushtet që do t'i mundsojnë vazhdimin e veprimtarisë. Emrat janë bërë të ditur gjatë prezantimit të raportit për verifikimin e kritereve të ligjshmërisë në institucionet e arsimit të lartë. Reforma në arsim, një nga premtimet më të mëdha të së majtës, sipas kryeministrit Edi Rama, ka hyrë në rrugë të mbarë. Kjo braktisje e menjëhershme që ne bëjmë me diplomat pa vlerë për dijen e vërtet, është hapi më i sigurt për të larguar nga mesjeta e errët në arsimin ton të lartë dhe për të hapur rrugën e rilindjes universitetit. Në pak vite, tha Rama, janë lëshuar 32.000 diploma dhe u ndalë tek ato që i cilësoi diploma në natyrë. Kemi arritur që të fusim pagesën në natyrë për të shkolluar lop, dele, oriz, fasule, zhavor, druzjari. Ka studentë që e kanë paguar studimin me druzjari, natyrisht të prera në paleje në përpyje. Dhe nuk kurseu kritikat ndaj qëndrës së studimeve albanologjike. Mjafton degenerimi i qëndrës studimeve albanologjike për të parë se kush ka të ndisur mendimi shkencor, se si mund të ketë doktor shkencash sot, që kanë doktoruar me temat tila si Universi Muzikori i Vamullës, tem doktoraturë Diana Çuli dhe Elena Kadareja. Kjo është diçka që imagjinata ime nuk e rrok dot. Të gjitha universitetet në vend do t'i nënshtrohet një kontroll ligjor dhe më pas një kompani britanike do të kontrollojë cilësinë e tyre për t'i dhënë fund epokës së arsimit deficient, siç e cilësoi kryeministri.